Përgjatë javës së 3 tetorit, në parkun kombëtar të lumit Vjosa janë duke u zhvilluar një serë organizimesh të cilat synojnë mbrojtjen dhe promovimin e vlerave ekoturistike të lumit të fundit të egër të Evropës. Me logon Un jam Vjosa, aktivitetet përfshin ture rafting, pastrim mjedisi, mbjellje pemësh, si dhe shënjimi I shtigjeve turistike. Të rinj nga shtetet të ndryshme të botës dhe vendi ynë janë bërë pjesë e këtyre aktiviteteve duke apeluar për mbrojtjen e vlerave natyrore dhe turistike të Vjosës. Jemi në javën e vullnetarizmit për Vjosën, janë njësër aktivitete që po zhvillohen, duke filluar nga përmeti e duke vazhduar mëtej me zonën e Tepelenës, pastrim, është bërë gjithashtu aktivitet rafting, do të bëhet mbjellje pemësh edhe markim ose shënjim shtigjesh. Për të dhënë një kontribut simbolik, pa tjetër, në funksionimin e parkut, në zgjidhjen e disa problematikave të vogla. Ne jemi këtu sepse me të vërtet besojmë se Vjosa është një shpresë për këtë pjesë të Europës dhe në përgjithësi për botën për sa I përket konservimit. Ne besojmë se ky është një shembull që të gjitha vendet duhet të ndjekin dhe të gjithë duhet të gëzohemi statusit të Vjosës si park kombëtar, sepse është një sukses. Vi nga Prometi, me shumë kënaqësi jam bashkangjitur javës Vjosës për aktivitete të ndryshme siç është mbjellja e pemëve apo në këtë moment aktiviteti I pastrimit, sepse sigurisht që edhe Prometi kalon përgjatë Vjosës, po edhe nëse jo ne të gjithë do duhet e gjithë Shqipëria të kontribuojë qoftë përgjatë Vjosës, por përveç asaj edhe në vende të tjera ku është nevojshme për të pastruar. Lumi Vjosa ka një gjatësi prej 270 kilometrash, ndërsa degët e saj përshkrojnë zonat e Prometit, Gjirokastrës, Tepelenës dhe Vlorës. Tashmë jo vetëm vlerat natyrore, por edhe ato historike dhe të trashëgimisë kulturore që ndodhen në zonat përgjatë lumit e bëjnë parkun kombëtar të Vjosës një atraksion të veçantë turistik dhe resurs të rëndësishëm për zhvillimin ekonomik.